një spilat origjinale me materiale të riciklueshme, u zhvillua nga nxënës të shkollës nënvjeçare Jusuf Kuka në Durrës, duke dhënë mesazhin e një ambienti të pastër. Spilatat, pjesë e aktivitetit me temë Unë ricikloj, një nismë mjedisore që synon të motivojë komunitetin, bëri bashkë nxënës, mësues dhe prindër për një mjedis më të qëndrueshëm dhe më me pak mbeturina. Drejtuesit e shkollës shpjeguan se synimi i këtij aktiviteti është të ofrojë një program edukativ për riciklimin, ku vetë nxënësit janë pjesëmarrës aktiv. Tema e projektit ndërlëndor që ne zgjodhëm për këtë vit shkollor është Unë ricikloj, riciklo të tim. Tematika e riciklimit është një çështje shumë aktuale, ndaj së cilës të gjithë duhet të jemi të ndjeshëm. Ndaj dhe ne, nëpërmjet këtij aktiviteti, duam të përcjellim një mesazh shumë të rëndësishëm në funksion të mbrojtjes së mjedisit. Mësues dhe nxënës të klasave nga e para deri në të nëntën ofruan modele konkrete të punimeve të tyre me materiale të riciklueshme, të paraqitura si një ekspozitë e hapur. Shumë prej tyre krijuan veshje të bëra nga materiale të riciklueshme dhe interpretuan këngë dhe valle tradicionale.